kreu i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri ditën e sotme ia ka dedikuar kujdesit primar shëndetësor gjeçësisht qendrës së mjekësisë familjare në Gjilan, si dhe disa njësive të saj të cilat veprojnë në kuadër të kësaj qendre. I shoqëruar nga bashkëpunëtori institucional, kreu i komunës është pritur nga stafi i kësaj qendre dhe drejtori Fejzulla Berisha, i cili e ka njoftuar me aktivitetet e këtij institucioni shëndetësor, duke e cilësuar këtë periudhë si më të frekuentuar nga pacientet, si rrjedhoja e temperaturave të larta dhe motit të ngrohtë që kanë mbretëruar. Më pas, kryetari Haziri ka vizituar dhe ambulancën në fshatin Përlepnic, ku është njohur për së afërmi me aktivitetet që zhvillon kjo njësi në shërbim të banorve lokal dhe atyre nga fshatrat përrreth të cilët gravitojnë në këtë fshat. Në prononcimin e tij, kryetari Haziri ka vënë në spikom shembujt e investimeve në komunën e Gjilanit, duke theksuar si njërin nga ato edhe investimet që janë bërë në këtë qendër shëndetësore, shuma të cilave ka qenë afërsisht 20.000 euro. Sot e kemi ditën e shëndetësisë familjare, jemi në vizitë në QKMF, me doktor Fejzulla Berishën sot kemi bisedur lidhur me projektet e realizume gjatë këti viti, dhe praktikisht jemi në shemblën matë mirë të renovimit të objektit në shërbimin familjar mjekësor në fshatin Përlepnic, dhe natyresht do të vazhdoj me investimin. Ne kemi mbyllë realisht ciklin e investimeve, renovimeve dhe rindërtimeve sa i përket ambulantave edhe në zonën urbane në qytet edhe në gjitha fshatrat. Kemi ndërtu kapacitete me mjek të ri dhe me personel teknik. Tash po presim e fillu punimet për ndërtimin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare për ballë spitalit qytetit në Gjilanit, që la ka për shumë 1.5 milion euro, investimi qeverisë dhe i komunës Gjilanit, dhe besojmë shumë që përfundimisht Gjilani në kujdesin primar shëndetësor i realizojnë projektet. Haziri ka bërë të ditur po ashtu edhe projekte tjera të cilat po zhvillohen dhe që parashihen të realizohen në fshatin Përlepnic, me të cilat ka thënë se parashikohet të përmbyllet pjesa e investimeve të cilat cilësohen si investime kapitale. Në këtë kontekst ai ka folur për zgjerimin e rrugës nga Bunari i Përlepnicës deri në brendësitë të fshatit. Aja që është në interes me përmend për Përlepnicë është autostrada do të kalon për skejt Përlepnicës, autostrada e madhe Gjilan-Prishtinë. Natyrisht që infrastruktura sekundare do të alidh fshatin Përlepnicë dhe mundësia prej Bunarit Përlepnicës do të jetë në infrastrukturë krejt të re në tarmën e afërme. Zgjerimi i rrugës është para pa me buxhet komunal, ne do ta realizojmë të dy krat e rrugës në mënyrë që edhe në drejtim tash të kodës për Lepnicës, në drejtim të fshatit për Lepnicës, rruga do të jetë standardizume. Në lidhje me projektin e zgjerimit të rrugës nga Bunari deri në brendësitë të fshatit, i cili parashihet të fillojë vitin e ardhshëm, nën kryetari Recep Kadriu ka bërë të ditura një pjesë të detajeve të këtij projekti, duke theksuar se projekti ka përfunduar dhe se kjo rrugë sipas tij do të jetë standardizuar. Rruga nga Bunari për Lepnicës deri tek Thesa është kry projekti, jemi në fazën e fundit, presëm në fazën e dytë në shtator të shpallët atë nderja se rrugës, është rrugë me standarde, me ndryqim publik, me trotuar dhe rruga cila është 6 metra gjërë. Investimet në këtë qendër kanë qenë mbi 20.000 euro, me të cilat është zgjeruar hapësira, ka thënë drejtori i qendrës së mjekësisë familjare në komunën e Gjilanit Fejzulla Berisha. Ai ka bërë të ditur edhe përbërjen e stafit të kësaj qendre, të cilët janë në shërbim të pacientëve. Kjo është qendra 12 në të cilën është investuar, ka saktësuar Berisha, renovimi i së cilës sipas tij shënon fazën përfundimtare të punimeve në objektet shëndetësore në komunën e Gjilanit. Është shtuar se hapësinë, domethënë, nga se nuk ka qenë mjaftueshme për pacientët, dhe më thonë, cilët kanë gravituar në këtë qendër. Këtu punon mjeku, i cili punon 2 ditë në javë, dhe punon 2 infermire të cilat janë 5 ditë në javë. Dhe më thonë, përgjithësi është qendra e 12, dhe më thonë, mjekësisë familjare, cila renovohet dhe sa i përket infrastrukturës, si që tha edhe kryetari, dhe më thonë, jemi në përmbyllje të ciklit të renovimeve. Në fund, Shpresa Bajrami, specializante e mjekësisë familjare, ka potencuar domosdoshmë investimeve të bëra në këtë qendër shëndetësore, konform me kërkesat dhe nevojat adekuate të pacientëve, ndërsa ka theksuar po ashtu edhe frekuentimin e vazhdueshëm të kësaj qendre nga ana pacientëve të cilët kërkojnë trajtim. Ju përshëndes kryetarin e Gjilanit dhe drejtorin e ambulantës, e cili ka investuar një investim të madh në ambulantë, cila është u kon shumë e domosdoshme. Me të vërtetë tash është puna shumë më mirë, më kry puna dhe shërbimi më kry më mirë. Do të kenë hapësirë mjaftueshme për kry shërbimet. Po numri i pacientave është i rritur mbi 15, ndoshta çdo ditë që punoj. Sa janë të kënaqur pacientët flasin vet, po besoj që mirin ato kalu.
Në kuadër të aktiviteteve të tij gjatë ditës së sotme, kreu i komunës Lutfi Haziri ka vizituar edhe njësinë e qendrës së mjekësisë familjare në lokalitetin e cilësuar me akronimin Tezolli, e cila gjendet në afërsi të tregut të veturave, në kuadër të së cilës për post shërbimit të kujdesit shtëpiak është bërë ditur se funksionon edhe qendra diabetit.